Arsimi të mundshëm të Kosovës në Këshillin e Evropës. Konfirmimi vjen nga ministri i Financave në Serbi, i cili thotë se nuk e ka parë kur më të shqetësuar presidentin Vučić përballë presionit ndërkombëtar. I shefi i IT-së në policinë e shtetit Ervin Muça mbetet në arrest shtëpie. Gjykata e Tiranës konfirmoi masën e sigurisë për akuzën ndërhyrje e pa autorizuar në rritet kompjuterike, por Muça mohoi çdo shkelje, duke konsideruar ngjarjen spekulim dhe drejtësia sipas tij do ta vërtetojë në fund. Katër policë dhe mbi 20 persona të tjerë janë vënë në prangat e policisë për trafikim të klandestinëve. Hetimet kanë konstatuar se shtetasit, kryesisht nga Bangladeshi, përmes shumave deri në 5000 euro përfitonin kontrata pune dhe pasaporta për të kaluar tranzit nga Shqipëria drejt vendeve të BE-s. Kryeministri Rama u prit në Paris nga presidenti francez Emmanuel Macron, i cili e përgëzoi publikisht për reformat e ndërmarra në emër të integrimit evropian, si dhe rolin e Shqipërisë në rajon. Macron garantoi Ramës se mbështetja e Parisit për avancimin e Shqipërisë drejt bashkimit evropian do të vazhdojë, ndërsa kryeministri shqiptar konfirmoi stinën e re në marrëdhëniet mes dy vendeve, kur pohoi se nuk mund të jesh pro Evropës pa qenë pro Francës. Fllati i ri që ngroh marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Francës u vure edhe në pritjen që ju rezervua kryeministri Rama gjatë vizitës së tij dyditore në Paris. Një ceremoni ushtarake shtetërore në një kompleks muzeal të lidhur me historinë ushtarake të Francës ishte organizuar në nder të kreut të qeverisë shqiptare, bashkëshortes së tij dhe delegacionit që shoqëronte. Emocionin e vlerësimit që për herë të parë i rezervoi një zyrtari të shtetit ton, kryeministri Rama përcolli edhe në deklaratën përshtyp me presidentin Macron. Jam vërtet shumë krenar, jo për veten, por krenar për Shqipërinë, krenar për këtë misi ndërmjet Shqipërisë dhe Francës, sepse ishte hera e parë në historinë tonë të marrëdhënieve diplomatike që një përfaqësues i shtetit shqiptar të pritej në këtë mënyrë. Deri pak vite më parë, një nga personazhet më skeptik ndaj avancimit të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, kreu i Elize, duket se ka ndryshuar qasja. Duhet përsëris angazhimin e Francës në favor të angazhimit evropian të Shqipërisë dhe më gjërë të lëvizjes që ne kemi për Ballkanin Perëndimor. Shqipëria ka vazhduar rrugën e saj evropiane me vendosmëri. Ju mund të keni besim të mbështetja jonë për të shoqëruar në këtë rrugë me qëllim që negociatat të ecin sa më shpejt. Dhe tua them se jemi të impresionuar nga tërësia e reformave dhe kapacitetet për të avancuar. Të gjithë të vitet e fundit, të muajt e fundit në drejtimin tuaj. Në këmbim, Rama mbështeti vizionin e Macron se integrimi Ballkanit Perëndimor duhet të ecte paralelisht me reformimin e vetë institucioneve europiane. Të falenderoj veçanërisht për dy gjëra. Së pari, për visionin, vendosmërin me të cilin e ke nxitur, e ke shtyr këtë val të re të afrimit ndërmjet vendeve të Ballkanit dhe Bashkimit Evropian, duke vënë në tryezë nevojën për ta shoqëruar këtë proces integrimi me një proces përafrimi për te rrugëve tipë burokratike të çdo vendi. Macron dha dritën jeshile në rolin që Tirana dëshiron të luajë në marrëdhëniet rajonale. Duat përshëndes gjithashtu zërin e veçantë dhe të fortë të Shqipërisë në rajon dhe në skenën ndërkombëtare. Në të gjitha çështjet rajonale është e nevojshëm normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, ku zëri juaj është i çmuar. Në anën tjetër, edhe dëshira e Parisit për qenë kancelaria më e rëndësishme e Europës mori një tjetër mbështetje. Jemi pro francez, sepse mendoj se të jesh pro francez do të thotë të jesh etaloni i qenies pro evropiane. Mund të jesh pro evropian dhe mos jesh pro francez. Mes dy vendeve u nënshkruan dhe disa marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi.
ndërsa do të krijohet edhe një këshill Francë-Shqipëri për inovacionin. Presioni ndaj Serbisë nuk ka qenë kurrë më i madh, kështu pretendon ministri i financave në Serbi Sinisha Mali, i cili konfirmoi se presidenti Aleksandar Vučić u ka dërguar letra liderëve europian këtë mëngjes për çështjen e anëtarësimit të mundshëm të Kosovës në Këshillin e Evropës. Siç pretendon, Vučić u ka shkruar kancelarit të Gjermanisë Olaf Scholz, presidentit francez Emmanuel Macron dhe liderëve të tjerë. Nuk e kam parë presidentin më të shqetësuar se këto ditë. Presionet dhe problemet nuk kanë qenë kur më të mëdha, deklaroi ministri i financave, që përmendi si sfida Kosovën, sanksionet ruse dhe rezolutën për Srebrenicën. Sfida e parë për ne është pikërisht Këshilli i Evropës dhe lufta që na pret, tha Mali, duke shtuar se Serbia do të bëjë gjithçka që anëtarësimi i Kosovës të mos ndodh. Ai theksoi se kushdo që e njeh Vučić e di se dorëzimi për të nuk është një opsion dhe se ai gjithmonë fiton. Bota është duke testuar veten se deri ku mund të mbajë pa shpërthyer në një luftë të vërtet globale, dhe pse deri tani janë të paktën 3 vatra të ndezura dhe gati në shpërthim, pa llogaritur këtu luftrat në Afrikë që nuk u jep njëri zë. Gjithë duket sikur bëjnë përpjekje që lufta në fakt të mos shpërthejë. Për të mos folur për rajonin ton, ku të gjithë analistët thonë se në Moska luftë do të ketë patjetër agresione nga Serbia. Për gjitha këto më dyshje gjeopolitike, ne do të bisedojmë me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Akrit Çipa nga SBA. Zotin Çipa, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, falenderoj juve për ftesën. Atëherë do doja një mendim në këtë pyetje të parë, zoti Çipa, nga ju si ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Duket sikur bota po shkon tashmë drejt tre fronteve: Rusia, pra lufta në Ukrainë, marrëveshja së fundmi SBA, Japoni, Filipine dhe frika se Irani do të godas Izraelin. Cili është mendimi juaj? Është padyshim një situatë koklavitur, shumë delikate, dhe që e ka gjenezën tek agresioni i Rusisë në Ukrainë. Ai agresion theu mjaft balancat të sistemit ndërkombëtar, theu mjaft elemente të arkitekturës së sigurisë ishin krijuar dhe normalisht ka krijuar një situatë të nderë ku ka një synim fuqit revizioniste si punë e Rusisë, por edhe aleatet e tjera të Irani, Korea e Veriut, Kina deri diku në Azinë e Largët, të cilët përpiqen të ndryshojnë balancat e fuqisë në arenën globale, dhe sigurisht ka një përpjekje nga Perëndimi për të ruajtur më së paku stabilitetin madhor në një pjesë të madhe të rajoneve, të cilat janë në presion të shtuar. Pa dyshim që lufta në Europë është një luftë e cila duke sikur po rikthehet tek një avantazh i Rusisë në terren, çka sjell në mënyrë domosdoshme edhe rritjen e tensioneve për të gjitha ato aleatë të Rusisë ose të gjitha ato struktura, qoftë edhe paramilitare, të cilat mbështetin avancimin e Rusisë në kontinent, dhe në këtë sens edhe krijoi një presion të drejtë për drejtë mbi arkitekturën e sigurisë së Evropës së bashkuar. Nga në tjetër kemi linjën e mesme që duke sikur është tashmë në krye të agendës mëse pak ku jaftë e fundit, edhe për shkak të rritjes së tensionit ndërmjet Izraelit dhe Iranit, ku përpjekja dhe kërcënimi i Iranit se do të godas Izraeli në mënyrë që të hakmeret për të ashtu quajtur një sulm të realizuar nga Izraeli, sikur se akuzon Iranin në Damask kundra autoriteteve të forcave revolucionare iraniane, ka mundësinë dhe ka rrezikun të përshkallëzojë situatën dhe të pikë edhe më shumë kontinentin e Evropës, por dhe jo vetëm, gjithë Perëndimin në një situatë më të përshkallëzuar, që do të ketë një reminiscencë të madhe në arenën globale për shkak të rritjes së çmimit të naftës, për shkak të balancave të tregtisë dhe rrugëve tretare që e kanë kalojnë në një drejtë për drejtë në lindjet mesme, dhe do të shtojë një tension shumë të madh në të gjithë ekosistemin ndërkombëtar, ku pa dyshim që më të humbur do të jenë ato vende të cilat janë në zhvillim, vende të cilat janë më të prapambetura nga pikpamja ekonomike, dhe që edhe pse nuk përfshihen në mënyrë drejt për drejtë në këto konflikte, dihen në presionin e shtuar dhe në efektin imediat të këtyre konflikteve. Për ta mbyllur me pyetjen e parë për marrëveshjen SBA, Japoni dhe Filipine, pra një front tashmë për Ballkinën, e cila nëse do të pushtoj Tajvanin, pikërisht do të fusi dashur pa dashur edhe Japoninë dhe Filipinën në luftë. Po, rreziku për atë që është mund të jetë një sulm i Kinës dhe Tajvanit, një përpjekje për të ribashkuar, sikurse thotë ajo, kontinentin, Kinën kontinentale me ishujt e Tajvanit, dhe nga ana tjetër vendimarrjen e Perëndimit për të mos e lejuar të gjë,
mendoj se rrezikon të përshkallëzohet situata, duke qenë edhe për shkak të zhvillimeve ekonomike brenda Kinës, zhvillimeve politike të cilat në mënyrë drejt për drejt mund kërkojnë për të titur vëmendje një kazus beli ose një situatë të politikës jashtme në mënyrë që të tërhiqet vëmendja nga problemet e brendshme, sikurse ndodh shpesh. Edhe në këtë sens besoj se qasja e Shtetit Bashkuar ka qenë e qartë për të krijuar një front të përbashkët për të parandaluar këtë situatë dhe për të thitur sa më shumë këtë mundur energjitë e rajonit për të kushtëzuar vendimarjen ose agresivitetin e mundshëm të Kinës. Mendoj se Japonia është një shtet i cili ka lozur një rol mjaft të rëndësishëm, jo vetëm kundrejt Kinës, por edhe kundrejt agresionit të Rusisë në Ukrainë, pavarësisht se nuk pritej nga një pjesë e madhe e vendeve, ka treguar leadership të mirë fillt në arenën ndërkombëtare dhe edhe gjatë vizitës zotit Kishida në Washington ishte për të theksuar se adresa e tij në dhomën e përbashkët të Kongresit, ku ishin mbledhur si antarët e dhomës përfaqësuesve dhe antarët e Senatit, thirrja e tij për të ndihmuar Ukrainën, për të mos u tërhequr nga angazhimi në mbështetje të luftës së drejtë Ukrainës, ishte mjaft potenciale dhe mjaft e rëndësishme për të riteksuar domosdoshmërinë që ka leadership amerikan në arenën ndërkombëtare. Përpjekja për përfshirë dhe vende tjera, si Filipinët, Tel Aviv, ose dhe e shtetet të tjera të cilat mund kenë në mos një bashkëpunim drejt për drejt në pushën ushtarake, por një bashkëpunim në pushën ekonomike, për ku gjithashtu është mjaft e rëndësishme për të ruajtur balancat rajonale, është shumë e rëndësishme dhe besoj se është në themel tashmë të qasjes që ka Shtetet Bashkuara në zonën e Pacifikut dhe në zonën e Azisë jug lindore. Lufta në Ukrainë, gjërat po rregullohen jo ashtu siç ishin parashikuar në fillim, pra në muajt e parë, në favor tashmë të Rusisë. Pyetja ime është, a ka një stepje të ndërkombëtarëve dhe ndoshta pranimi pa dëshirë tashmë, edhe pse nuk e thon me zë të lartë, për një ndarje të Ukrainës? Për fat të keq, po. Po që se shikojmë retorikën publike, ka një sër faktorësh të cilët mund të mos janë vendimarrësit kryesor aktual, por që janë të rëndësishëm brenda kontekstit të ndryshme politike, të cilat e diskutojnë ose e hedhin si tezë fakti që mund kemi një kënaqje të impulseve dhe kërkesave territoriale të Rusisë në mënyrë që të gjendet një formulë paqëtimi për ndërmjet dy vendeve dhe një arkushim ndërmjet tyre. Problemi është se mendoj nga pikpamja strategjike dhe nga pikpamja e paqes sa gjatë, kjo tentativ do të mbetej thjesht një përpjekje për të kënaqur sadopak oreksin e Rusisë, por kurse si nuk do të jepte goditjen që meriton përpjekja e Rusisë për të ndjekur politika të shekujt të 20, për të mos thënë politika brutale të cilat e kanë qëllim ekspansionin territorial dhe në shtrimin e popujve të tjerë për rreth, dhe kurse si nuk respekton të drejtën e popujve për vetë vendose dhe aq më shumë integritetin territorial dhe suverenitetin e shteteve të pavarura. Kështu që mendoj se ka e për fat të keq dhe do të shpeshtohen këto, duke qenë se Shtetet Bashkuara, duke qenë se Bashkimi Evropian, vendet e Bashkimit Evropian, duke qenë se një pjesë e madhe e vendeve këtë vit mbi gjithë janë subjekt i zgjedhjeve dhe proceseve elektorale dhe do të ketë gjithmonë zëra të tillë të cilat përpiqen të ndryshojnë pak narrativën, përpiqen të fitojnë pikë edhe nëpërmjet kërkesave populiste, por që nga ana tjetër i bëjnë një dëm të madh stabilitetit dhe paqes në sensin më strategjik në sistemin aktual ndërkombëtar. Kosova, Serbia, termi gjithmonë dhe më i pranishëm në këto momente, luftë, një front i ri në Ballkan që i volit më shumë Rusisë, por nëse frika është e Kosova, a mendoni se duket se kërcënimi më i madh është për një ndarje të Bosnjës? Padyshim, që në gjenes të agresionit të Rusisë nga Ukrainës ka pasur frikë se nëpërmjet aleatëve të saj, nëpërmjet strukturave të cilat i kontrollon ose nëpërmjet strukturave me të cilat bashkëpunon, Kremlini mund përkishte përpjekje për të ndezur vatra të tjera. Konflikti që tërishte vëmendjen e shteteve të Bashkimit Evropian, të Shteteve Bashkuara, Kosova dhe më saktësisht rrjeti i strukturave serbe si Beogradi zyrtar, por edhe strukturave politike dhe prapolitike serbe në veri Kosovës, në Republikën Srpska, në Bosnjë, ose dhe në Malë të Zi,
mund të përpiqet për të krijuar ato vatra të reja konflikti, për të tërhequr vëmendjen dhe për të thithur sa më shumë energji kishte mundshme në mënyrë që të lirojë edhe presionin ndaj Kremlinit. Mendoj se Kosova ka kaluar një situatë shumë të vështirë me sulmin terrorist në Banjsk dhe me përpjekjen që patën strukturat parapolitike brenda veriut të Kosovës me përfshirjen në mënyrë në mos të drejtë për drejtë në mënyrë indirekte të strukturave brenda Serbisë për të ndikuar në stabilitetin e Kosovës dhe për të krijuar një situatë pa precedent në veri u parandalua, por rreziku ekziston duke qenë se ata faktor politik dhe jo politik të cilët u bën pjesë e këtij veprimi terrorist nuk janë ende para drejtësisë, mungon ende një llogaridhënie e tyre dhe mungon edhe vullneti politik në Serbi për të bënë përpara përgjegjësisë këta aktor. Përsa i përket Bosnjës dhe Hercegovinës është një situatë më e nderë për shkak se kemi një entitet brenda Bosnjës, Republika Srpska, e cila tashmë ka dalë jashtë nga kontrolli plotësisht dhe zoti Dodik si përfaqësuesi më i lartë i faktorit politik serb brenda Bosnjës ka ndërmarrë një pushat në mos secesioniste të drejtë për drejtë, një retorikë që po shkon në mënyrë të pashmangshme aty dhe vendimarrja politike europiane veçanërisht e Bashkimit Evropian që ka një dosë të madhe influencën, duke sikur është kurur dhe zhbjeru dhe nuk po ushtron presion e nevojshëm ndaj zotit Dodik ose dhe faktorëve tjerë politikë brenda Bosnjës për të kundërshtuar të impulse destabilizuese të entitetit serb dhe të gjithë kastës politike e cila vazhdon të jetë në mënyrë të drejtë për drejtë e angazhuar në përpjekje për të mbajtur tensionin lartë dhe për të mos lejuar kurrësi reformimin e vendit në përpjekje për të ecur drejt strukturave euroatlantike. Serbia po përdor gjithmonë dhe më shumë tone kërcënuese, fyerje ndaj Quintit, fyerje ndaj relatore Zora Bakojani, apo dhe kërcënim për daljen nga Këshilli i Evropës nëse do të pranohet Kosova. Pyetja ime është, a janë deklarata për konsum të brendshëm nga ana e presidentit Vučić, apo ka shpresë nga ana e Serbisë deri në fund për mos pranim të Kosovës në KE? Mendoj se në sensi më të madh të tyre janë përpjekje të cilat e kanë adresimin pikërisht tek proceset e brendshme të Serbisë dhe për konsum të brendshëm, sikur se etiketuat jo, por ajo çfarë është për të theksuar dhe duhet nënvizuar mbi gjitha nga fajsuesit e Bashkimit Evropian, të cilët kanë qenë ndërmjetësues të Kosovës dhe Serbisë, është fakti që kemi një angazhim të Serbisë për të mos kundërshtuar përfshirjen e Kosovës në strukturat dhe në platformat e ndryshme multilaterale. Kemi një angazhim të bazuar të ashtu qëtër marveshje e horit për mos kundërshtuar përpjekjen e Kosovës për të bërë pjesë e forumeve të ndryshme dhe fakti që Serbia në mënyrë drejt për drejt po përfshihet me retorik, po përfshihet edhe me veprime, duke ma parasysh që kemi deklaratat të Serbisë janë dërguar letra dhe lëshuar letra zyrtare në adresim të kancelarive të ndryshme brenda Bashkimit Evropian për të kundërshtuar përfshirjen e Kosovës në Këshillin të Evropës, është një shkelje flagrante e angazhimeve të Serbisë dhe në këtë sens duhet të ketë jo vetëm një tërheqje veshit të Serbisë, por duhet të ketë masa të drejtë për drejta si entitet i cili nuk respekton angazhimet ndërkombëtare dhe në mënyrë të drejtë për drejtë edhe angazhimet që ka marrë ndaj ndërmjetësuesve në këtë rast Bashkimit Evropian. Sot, edhe ditën e dieshme në fakt, ka një vizitë zyrtare të kryeministit shqiptar në Francë, e pak ditë më parë ishte edhe presidenti Vučić, i pritur nga presidenti Macron. Ka ndonjë domethënie sipas analizës tuaj vizita e krerëve të Ballkanit në Elize? Si analizoni rolin e Francës në Ballkan? Ka ndonjë rol më të madh pasi sot pam eloxhe pafund të presidentit Macron për kryeministin Rama, por edhe një pritje zyrtare si asnjëherë më parë? Nga pikpamja e Shqipërisë është një mesazh pozitiv për shkak se vlen të rikujtojmë që më pak se 5 vjet më parë ishte Franca ajo që i vinte një vetoje të padeklaruar Shqipërisë në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Kështu që fakti që kemi tashmë një nivel të lartë të shkëmbimeve politike, të dialogut politik, është pozitiv dhe tregon që dhe vetë Franca dhe leadershipi francez ka parë ka rikonsideruar metrikën me cilën adreson
rajonin dhe metrikën me cilën adreson në këtë rast Shqipërinë brenda kontekstit rajonal, brenda kontekstit integrimit të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian dhe plotësimin e asaj që mund të jetë harta e gjeopolitike e Evropës së Bashkuar. Mendoj se është një sinjal pozitiv, është një mesazhim mjaft interesant, duke ma parasysh edhe elogjet, sikur se thatë ju, që kanë ardhur nga presidenti Macron për Shqipërinë, por edhe për rolin që ka Shqipëria tashmë brenda strukturave rajonale dhe brenda zhvillimeve rajonale. Qose i referohemi rajonit më të gjerë, sigur që Franca ka tashmë prej disa vitesh një përpjekje për tu pozicionuar si një nga faktorët më përcaktues brenda dinamikave të rajonit dhe brenda kontekstit evropian ka një element të shtuar të prezencës së saj brenda konceptit të sigurisë së përbashkët dhe si një vend që tashmë përpiqet të pozicionohet në qendër të gjithë arkitekturës së sigurisë evropiane. Vetëm rishta zi, muaj e kaluar fakt, raportimet flisin për Francën tashmë si vendi dytë eksportues i armëve në botë, duke qenë se ka kaluar Rusinë sipas metrikave të fundit, dhe në këtë sens mendoj se përpjekja e Francës për të pozicionuar në skakerën globale nuk mund të ndodhë në mënyrë më të natyrshme se sa duke u pozicionuar fillimisht në rajonet më të afërta, dhe Ballkani është sigurisht një rajon i cili edhe pse nuk është plotësisht integruar në Bashkimin Evropian, është në mënyrë të pashmangshme i ndërlidhur me Bashkimin Evropian dhe brenda sferës së interesit të drejtë francez. Është e rëndësishme të shikojmë që Franca me paktën në planin me Serbinë ka një përpjekje për të ndryshuar paksa struktura që ka pasur dhe marrëdhënie që ka pasur Serbia me Rusinë, në rastin më konkret me bashkëpunimin ushtarak dhe me tregtinë e anëve, sikur se tham. Mendoj se kjo është e rëndësishme pavarësisht se mund ta shohim me skepticizëm Serbinë, është e rëndësishme për shkak se çdo diversifikim i saj dhe ulje i kruecës ruse në Serbi është në fund të ditës në interes të stabilitetit rajonal dhe duhet mirëpritur. Ajo çfarë duhet theksuar është që kurse si nuk mund të vijë një raport më i afërt ndërmjet Serbisë edhe Francës duke anashkaluar këto shkelje të angazhimeve ndërkombëtare që ka Serbia dhe duke mos i tërhequr veshin për rolin e saj destruktiv që mund të ketë në procese rajonale dhe veçanërisht ndaj fqinve, ku jo vetëm ndaj Kosovës kanë në mënyrë përsëritur shkelje të angazhimeve dhe retorikë agresive, por edhe ndaj Bosnjës, edhe ndaj Malit të Zi, janë zhvillime të cilat nuk ndikojnë as pak pozitivisht dhe mendoj se e ka për detyrë Franca dhe prezidenti Macron në mënyrë specifike që të jetë pak më vokal në evidentimin e këtyre elementeve. Zotin Qipa, ju falenderoj që ishit pjesë e Detajit orës 23 në 2:00. Ishte kënaqësi, ju përshëndes. Izraeli po përgatitet për një skenar të rastit më të keq atë të akmarrjes iraniane për sulmet në konsulatën e Teheranit në Damask. Sulmi iranian, sipas amerikanëve, mund të materializohet brenda vetëm disa orësh, duke filluar nga përdorimi i 400 dronëve. Irani mund të godas Izraelin me 100 dronë dhe brenda disa orësh, kështu deklarojnë dy burime zyrtare amerikane për CBS News. Sulmi do të përfshinte 10 raketa të cilat do të godasin objektivat ushtarake në Izrael. Një sulm i tillë sipas amerikanëve është sfidues dhe dramatik pasi do të ishte tepër e vështirë të mbroheshe ndaj një sulmi në një shkallë të tillë. Ne po e shikojmë këtë situatë nga afër. Sigurisht jemi të ndërgjeshëm për një kërcënim shumë publik dhe për atë që ne e konsiderojmë si një kërcënim shumë të besueshëm të bërë nga Irani për sa i përket sulmeve të mundshme ndaj Izraelit. Izraelitët janë të vetëdijshëm për kërcënimin që u kanosen. Ministri Izraelit i Mbrojtjes ka theksuar gatishmërinë për të mbrojtur nga toka dhe nga ajri. Lideri Supremi i Iranit, Ayatollah Khamenei, është zotuar për ndryshkim të Izraelit pas sulmeve të këtij të fundit në konsulatën iraniane në Damask. Khamenei premtoi ndryshkim për Tel Avivin. Teherani nuk ka treguar publikisht se si dhe kur do të reagojnë ndaj Izraelit, kështu që është e paqartë se deri ku do të shkojnë liderët e Iranit. Nëse ata vendosin të kryejnë një sulm të drejtë për drejtë ndaj Izraelit, ekziston frika se kjo mund të kthej luftën e vazhdueshme të Izraelit kundër aleatit iranian Hamas në një konflikt shumë më të gjerë rajonal. Shtetet e Bashkuara, Japonia dhe Korea e Jugut kanë zhvilluar stërvitjet përbashkëta detare në paqësor. Stërvitja vjen si kundërpërgjigje
ndaj testimit fundit raketor nga ana e Korez Veriut dhe përgatitjet për një takim të rëndësishëm midis Xi Jinping të Kinës dhe Kim Jong-un të Korez Veriut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me Japoninë dhe Korenë e Jugut kanë zhvilluar stërvitje të përbashkëta detare. Synimi është që të forcohet alianca përballë kërcënimeve nga Kina, Rusia dhe Korea e Veriut. Stërvitja planifikuar për disa kohësh përfshinte një aeroplan mbajtëse amerikane, ndërsa synimi është të testohen kapacitetet dhe aftësitë për t'u përgjigjur rrezikeve bërthamore që vijnë nga Pjenjani. Ky i fundit ka përshpejtuar zhvillimin e armëve moderne duke testuar së fundmi raketa hipersonike me karburant të ngurtë, ndërsa lideri koreano-verior Kim Jong-un ka paralajmëruar për luftë. Ai e vuri theksin tek situata e ndërlikuar ndërkombëtare dhe tensionet gjeopolitike në rritje. Diktatori Pjenjanit është zotuar të jap një goditje të fortë çdo kundështari që do të përpiqet të sfidojë ushtarakisht. Në samitin e Camp David gushtin e kaluar, liderët e Washingtonit, Seulit dhe Tokios kanë dakord të organizojnë stërvitje vjetore në shumë fusha, të ndajnë informacione në kohë reale mbi lëshimet e raketave të Koreas së Veriut dhe të vendosin një linjë komunikimi në raste krizash. Rusia po përpiqet të ndikojë në zgjedhjet europiane me synimin për të çuar në parlamentin e bllokut kandidat pro Moskës. Belgjika bëri të ditur se po hetohen rrjete pro-ruse që veprojnë në Europë, ndërsa është zbuluar se politikan perëndimor po paguhen për të mbrojtur interesat e Kremlinit. Më pak se 2 muaj para zgjedhjeve të Parlamentit Europian, Belgjika bën me dije se po heton rrjete pro-ruse që po përpiqen të ndikojnë në votim. Kryeministri Alexander De Croo paralajmëroi se synimi i Moskës është të sjellë kandidat pro-rus në Parlamentin Europian, të cilët do të dobësonin mbështetjen për Ukrainën. Qeveria çeke ka bërë me dije së fundmi se kishte shkatëruar një rrjet pro-Kremlinit. Sipas agjencive të inteligjencës në Prag dhe Poloni, Moska po financonte websajtin Zëri i Europës për të përhapur propagandë dhe për të kanalizuar parat tek politikanët pro-rusisë në Europë. Websajti nuk ka reaguar ndaj pretendimeve. Shërbimet belge të inteligjencës kanë konfirmuar ekzistencën e rrjeteve të ndërhyrjes pro-ruse me aktivitete në disa vende europiane dhe po ashtu këtu në Belgjikë. Sipas shërbimeve tona të inteligjencës, objektivat e Moskës janë të qartë: të ndihmojnë në zgjedhjen e kandidatëve më pro-rus në parlament për të fuqizuar narrativën pro-Moskës. Ai shpjegoi se autoritetet belge kishin nisur hetimet, por nuk përmendi emra të personave të dyshuar për marrjen e parave nga Rusia. Një numër politikanësh të sëdjathës ekstreme në Europë shihen si mbështetës të Moskës. Raportimet çeke kanë sugjeruar se media Zëri i Europës kishte paguar politikanë nga Gjermania, Franca, Polonia, Belgjika, Holanda dhe Hungaria në këmbim të lobimit të tyre për interesat rusa. Kosova është rënditur nga një krim i rënd në qytetin e Ferizaj, një grua 21 vjeçë është qelluar për vdekje nga ish bashkëshorti i saj. Autoritetet kanë arrestuar autorin e ngjarjes, ndërsa kryeministri Kurti ka kërkuar që drejtësia të veprojë pavonesa. Kosova është rënditur nga një krim i rënd në qytetin e Ferizaj, një grua 21 vjeçë është qelluar për vdekje nga ish bashkëshorti i saj. Krimi ka ndodhur brenda institucionit të qendrës për punë sociale në Ferizaj. Prokuroria themelore e Ferizaj ka njoftuar se i dyshuari është ndaluar, ndërsa ndaj tij rëndojnë akuzat për vrasje të rënd. I plagosur ka mbetur edhe një person i mitur, i cili po trajtohet nga mjekët në qendrën emergjente në Ferizaj. Shefi emergjencës në këtë qytet, Sefedin Fazliu, ka dhënë detaje për gjendjen e pacientit të mitur. Sot rreth orës 15 kemi pranuar nga shërbimi i urgjencës, kemi pranuar një pacient i cili ka qenë i lënduar me armë zjarri. Pacienti ka qenë i lënduar në parakrahun e gjatë dhe pas radiografisë që është bërë, është konstatuar se një plomb qëndron në parakrahun e gjatë dhe nga ana e ortopedit është larguar plumbi, po ashtu me qenë se ka qenë edhe frakturë njërës kusë para krahot, është bërë dhe imobilizimi i dorës dhe pacienti është pranuar në gjendje stabile pas trajtimit të në shërbimin e emergjencës, është pranuar në raportin e ortopedisë. Miku bën të ditur se 15 vjeçarit i është hequr plumbi në krahun e djathtë dhe se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Pacienti që është pranuar këtu është jashtë rrezikut për jetë, po ashtu ka pasur edhe një rast që ka qenë mutra e tij. Në vendin e ngjarjes, shërbimi i urgjencës ka konstatuar se pacienti është e vdekur dhe ka njoftuar policinë, po ashtu edhe mjekësinë ligjore për të ta tërhequr nga vendi i ngjarjes. Kryeministri Albin Kurti ka dënuar vrasjen e 21 vjeçares,
duke thënë se drejtësia duhet të vëproj pavonesa. Në një postim në Facebook, Kurti ka thënë se nuk arsye të priten që të dihen detajet e vrasjes. Ai ka ngushëlluar familjen, të afërmit dhe miqtë e saj, duke thënë se drejtësia duhet të vëproj pavonesa. Për ministren e drejtësisë, Albulena Haxhiu, autori vrasjes duhet të marrë dënim maksimal. Trupi i 21 vjeçares vrar nga aferizaj në qendrën për punë sociale është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për kryerjen e autopsisë. Presidenti serb Aleksandar Vučić sfidoi perëndimin duke thënë se nuk mund ta shantazhojnë dot për Rusinë, ndërsa premtoi se do të luftojë kundër rezolutës OKB-s për gjenocidin në Srebrenicë. Ai bëri thirrje për bashkim të serbëve në krah të Milorad Dodik, ndërsa ky i fundit denoncoi përpjekjet për të demonizuar serbët. Një luftë ndaj popullit serb. Kështu u përpoqën ti pasqyronin përpjekjet në OKB për të miratuar një rezolutë kundër gjenocidit në Srebrenicë. Dy aleatët e ngushtë, presidenti serb Aleksandar Vučić dhe lideri Republikës Srpska në Bosnjë dhe Hercegovinë Milorad Dodik, gjatë një vizite në Serbi ky i fundit tha se gjenocidi nuk ishte ndodhur dhe se kjo ishte një shpikje për të demonizuar popullin serb dhe për të transferuar tek ai përgjegjësitë kolektive. I po të njëjtës linjë ishte edhe Vučić, i cili tha se do të kërkonte nga OKB të shqyrtonte të gjitha procedurat. Nuk do ta rrëzojnë dot popullin serb, premtoi Vučić, që u duk se bëri thirrje për një bashkim të serbëve për t'ju kundërvën atyre që i sheh si padrejtësi. Rezolutat për gjenocidin apo holokaustin janë miratuar gjithmonë në mënyrë unanime. A mendoni se edhe kjo për Srebrenicën do të miratohet një zëri? Republika Srpska nuk është pjesë e OKB-s, madje ajo nuk dëgjohet as në Bosnjë dhe Hercegovinë. Ato ditë do të ftojmë të gjithë serbët kudo, në çdo vend, që të nxjerrin në pavëçorit tona kombëtare. Kur të na shpallin komb gjenocidial, ne do t'i tregojmë trëngjyrshin ton të bukur dhe nuk do t'jenë në gjendje të na rrëzojnë kurr. Në një sfidë të hapur ndaj perëndimit, presidenti Vučić tha gjithashtu se Beogradi nuk ka ndërmend të ndryshoj qëndrimin e tij për çështjen e sanksioneve ndaj Rusisë, pasi u pyet nëse Macron kishte vendosur kusht vënien e sanksioneve apo diçka tjetër për sigurimin e avionëve Rafale. Vučić tha se qëndrimi serb nuk do të ndryshonte dhe se askush nuk mund ta shantazhojë vendin e tij. Gati 4 orë zgjati mbledhja e radhës së Komisionit Hetimor për Teams. Mes debateve të shumta, Komisioni miratoi kërkesat për informacion drejtuar institucioneve. Kërkesat për informacion ishin përpiluar nga ekspertët e opozitës dhe u lexuan gjatë mbledhjes nga kryetari Ervin Saljani. Tashmë Komisioni do të presë përgjigje nga kryeministri, ministri i Brendshëm, Shish, SPAK, Prokuroria e Tiranës, Policia e Shtetit e të tjerë. Mbledhja e radhës së Komisionit pritet që të jetë ditën e hënë në datën 15 prill. Keni kundër propozim ta hedhim votim apo doni që ta dështoni edhe puna juaj se keni kundër propozim? Ky është diskutimi. Nëse nuk keni, hedhim vot. Kush është dakord që të miratohen aktet e propozuara nga ekspertët? 1 2 3 4 5 6 7. Kush është kundër? 1 2 3 4 5 6. Aktet janë të miratuara. Faleminderit, shihemi ditë nën. Mbledhjen e deklarojmë të mbyllur dhe kushdo që vazhdon në punë të vetë ta vazhdoj pasaj. U hodh votim, 7 ishin pro, 6 ishin kundër. Kush falsifikon proces verbale ose merr takra që nuk i takojnë, do të përballet aty ku përballen të gjithë personazhet e tjerë që kanë shkuar nga kjo majorancë. Në prezencë të ambasadorit të Bashkimit Evropian, Këshilli Kombëtar i Integrimit dëgjoi krerët e institucioneve të drejtësisë. Ata kërkuan më shumë mbështetje nga Kuvendi me qëllim lehtësimin e punës së tyre, duke përsjell tek deputetët edhe disa prej problematikave të hasura gjatë këtyre viteve të zbatimit të reformës në drejtësi. Katër krerët e kupolës së drejtësisë së re vijojnë të kërkojnë mbështetje, jo vetëm financiare nga Kuvendi, me qëllim lehtësimin e punës. Gjatë raportimit të tyre në Këshillin Kombëtar të Integrimit Evropian, listuan problematikat që hasin në përditshmëri, pavarësisht se reforma po mbush vitin e 8 që nga miratimi.
Pas e këshiltarëve ligjor do ta lehtësonte punën e prokurorëve të posaçëm me qëllim përgatitjen e konkluzionave sa më profesionale para gjykatës së apelit apo edhe para gjykatës së lartë. Pastaj pasi dhe standardi i gjykimit është i niveli tjetër. Zyra e LD-s vijon përballet me mungesën e stafit dhe ngarkesën e akumuluar backlog, pavarësisht shtimit të stafit, ambienteve apo buxhetit. Rekrutimi inspektorëve si dhe rritja e kapaciteteve të zyrës së LD-s mbetet një nevojë domosdoshme. Pra kemi ende vakanca në sistem. Të tillat un mund të them që deri në 12 mars të këtij viti që kemi të ajornuar për shkak situata faktike ka qenë që janë 210 prokurorë në detyrë nga 341 prokurorë që ne kemi në organik për të pasur në Shqipëri. Le të themi të ketë më tepër besim tek ajo se çfarë ne bëjmë, sepse shpeshherë për fat të keq nuk arrihet të perceptohet drejt puna e voluminoze që bëhet edhe sim për pamje sasiore dhe cilësore. Edhe deputetët kishin shqetësimet e tyre. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste kërkoi llogari nëse po heton gjyqtarët apo prokurorët e shkarkuar nga vettingu. Cila është gjendja e referimeve proaktive, hetimeve dhe vendimeve përfundimtare në çështjet ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të akuzuar për sjellje kriminale gjatë procesit të vettingut? Unë mendoj që kjo ka një interes shumë të gjerë për publikun, sepse është një çështje që pothuajse nuk kemi asnjë informacion. Mos të krijojmë një perceptim edhe në opinion, po edhe tek partnerët tanë ndërkombëtar, sikur gjithë prokurorët dhe gjyqtarët e larguar nga procesi i vettingut janë kriminala dhe ne duhet t'i nxjerrim ujin në zi. Jo çdo njëri nga ata duhet shkojë për ndjekje penale, vetëm ai që provohet që ka kryer një vepër penale, e cila vjen nga LDKP-ja apo edhe nga organet e vettingut. Ndërsa shqetësimi i opozitës lidhej me deklaratën e Altin Dumanit, teksa raportonte para KLP-s, kur pohoi se gjykata vendos çfarë kërkon SPAK. Keni bërë një deklaratë në mbledhjen në KLP ku keni thënë natyrshëm që gjykata vendos çfarë SPAK-u kërkon. A mund të na jepni një detaj ose mund ta zgjeroni këtë deklaratë për shkak se ka pasur goxha debate në opinion publik? Mënyra si u interpretua ishte komplet jashtë asaj që unë po trajtoja në punën para komisionit, para këshillit dhe thash ishte momenti i përgjegjësisë tonë si institucion, domethënë që të jemi të kujdesshëm kur ngrëm akuzën. Një analizë me më të gjerë të provave dhe të ligjshmërisë të vendimarrjes tonë para se të shkojmë në gjykatë. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit mori pjesë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, i cili theksoi se sfidë për drejtësinë në Shqipëri mbetet ulja e çështjeve të mbartura. Ai kërkoi gjithashtu zgjedhjen sa më shpejt avokatit të popullit. Gjykata e Tiranës lan fuqi masat arrest në shtëpi dhe peshullim nga detyra për Ervin Muçën, zyrtarin e lartë policisë të akuzuar për ndërhyrje të paautorizuar në sistemin TIMS. Përpara gjykatës Muça tha se ishte pa faj dhe se nuk kishte kryer asnjë vepër penale. Për para se të shfajsohej para gjykatës së Tiranës, Ervin Muça, drejtori i pezulluar i Drejtorisë së Teknologjisë dhe Informacionit në Policinë e Shtetit, u shfajsua para gazetarëve. I akuzuari për ndërhyrje të paautorizuar në sistemin TIMS, tha se kishte bërë vetëm detyrën dhe se nuk kishte kopjuar asnjë të dhënë. Të gjitha të bëra sipas procedurës sepse unë kam qenë kollaj të institucionit. I njëjti qëndrim u mbajt nga Muça edhe në seancën e verifikimit të masës së sigurisë. Vetë dhe përmes avokatit Bledar Meminaj, ai kërkoi të hetohej pa masë sigurie. Burime pranë seancës bën me dije se Muça ka pretenduar se kopjimi i sistemit do të bëhej për backup për të pasur një kopje offline të dhënave që do të ruheshin sipas rregullave në kasafortën e policisë së shtetit. Përpos pretendimeve të zyrtarit të policisë, gjykata vendosi të lërë në fuqi masat e sigurisë, arrest në shtëpi dhe pezullim nga detyra. Sipas prokurorisë së Tiranës, Muça akuzohet për ndërhyrje të paautorizuar kompjuterike në sistemin TIMS, ku regjistrohen hyrje-daljet e shtetasëve shqiptare të huaj në pikalimet kufitare, dokumente biometrike, aksionet e policisë, dosje hetimore e një sër të dhënash sensitive e sekrete. Referuar hetimit, episodi është shënuar mbrëmjen e 2 gushtit 2023, ku Muça, duke përdorur kodet hyrëse të një punonjësi jo prezent dhe në shoqërinë e një personi të paautorizuar, jo punonjës në departament, ka bërë nxjerrje të dhënash nga sistemi në shkelje të ligjit.
Për të kryer këtë veprim, prokuroria thotë se Muça ka vënë në presion edhe varësit e tij në drejtorinë e teknologjisë dhe informacionit. Kapërcimi i ideologjive politike është i nevojshëm për të sjellë rotacionin e pushtetit. Me këtë arsyetim, sekretari i përgjithshëm i Demokratëve të Rithemelimit Flamur Noka pohoi se Federata e Opozitës duhet ta mbajë derën e hapur edhe për partitë e majta. Deklarata erdhi gjatë një trujeze në Durrës të Opozitës Bashkuar, ku aleatët u informuan për propozimet që po shqyrtojnë në kuvent. Por të instaluar Opozita e Bashkuar ka një qëllim të qartë: rrëzimin e Edi Ramës nga pushteti. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike të Rithemelimit, Flamur Noka, deklaroi nga Durrësi gjatë një takimi të Federatës së Opozitës se koalicioni duhet të thyejë edhe barrierën ideologjike, duke afruar dhe partitë të majta që janë kundër Ramës. Ka parti të qendrës, të cilat nuk mund të pajtohen dhe nuk e kanë pranuar, refuzojnë regjimin e Edi Ramës, ndaj dora jonë për ta duhet jetë e shtrirë, dera jonë për ta duhet jetë e hapur. Kjo opozit duhet të përbashkoj të gjitha ta të cilët kanë nevoj për një ndryshim dhe duan të kontribojnë për një Shqipëri ndryshe. Në takim ishte i pranishëm dhe kreu i Republikanëve, Fatmir Mediu, i cili theksin e vurit tek reforma zgjedhore. A i ftoi të gjithë aktorët politikë që duan të kontribuojnë në koalicion opozitës që të shpalosin propozimet e tyre. Çështja që është ndoshta më preokupante për gjithë ne në çdo nivel politik është çështja e reformës zgjedhore. E kërkojmë që të kemi diskutim të gjerë me gjithë spektrin opozitar, parlamentar dhe jo parlamentar, po për dëgjuar dhe mendimin e njerëzve e strukturave tona se kush është qasja më e mirë që mund të kemi ne me reformën zgjedhore. Gjatë takimit në Durrës, Opozita Bashkuar zgjodhi dhe koordinatorin e koalicionit. Agron Duka do të jetë përgjegjësi për koordinimin e të gjitha aktiviteteve të opozitës. Shikues nderuar, ishte gjithçka për ditën e orës 23. Ju kujtoj për zhvillimet më fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare abysjenem.com. Bashkë kemi përfunduar këtu, natën e mirë.